teknologjia vazhdan me u kuptu edhe me u pa përmes perspektivës se pushtitit që ushtron mbi ata të cilët janë subjekti saj. Ne përmendëm pak më herët që digitalizimi i qësaj përvojës subjektive në kuptan në fakt reprezentimin e qësaj përvojës subjektive të diçka digitale, krimin e personave të reja, si më thoni, avatari digital të qësaj qëka është në fakt në të ndodhë në të vërtit. Rrezikët janë të shumta dhe vazhdojnë me qenë të tilla që kanë qenë me avancimet e tjera teknologjike, por çësoj rrethe për shembull aspektet për të rreth të cilave nuk mujmë pa diskutu, janë për shembull çka është ndodhur me zonat tona në momentin që komplet përvoja subjektive edhe psikologjike kalon në ato digitale, atëherë ekziston një formë e re të qenit të ekspozuar ose të cenuar.